Galeria e Artit Pamor Nikolet Vasia ka hapur dyert për një ekspozitë personale të artistit të njohur nga Durrësi, Nelo LLukaçi. Piktori dhe skulptori I mirënjohur Durrsak solli këtë herë për publikun ekspozitën Lulet, simbolik e cila e ka shoqëruar gjatë gjithë jetës së tij artistike. Miq të piktorit familjar u bën bashkë në hapjet të kësaj ekspozite. Me dashuri që ka për lulet, autori u shpreh se punët e tij të para kanë qenë pikërisht krijime me në fokus lulet, të cilave nuk u është ndalur asnjëherë. Ndaj ka vendosur që t'i sjellë në këtë ekspozitë. Unë e kam quajtur lulet, një kënaqësi e veçantë në krijimtarinë time. Unë lulet I kam dashuruar qysh I vogël, qysh I ri, dhe punët e para po me lulet kanë qenë. Edhe kanë qenë me kaq shpirt sa sot ngelin nër punët më të mira. Pavarësisht se unë gjithmonë kam punu, I emocionu nga lulët edhe me pastërti e me emocion. Me pa tendenca as të shitjes, as rrugët, thjesht shpirtin tem kam reflektu me lulët. Unë lulët I kam fillu që është në 50-san, 56-ën, edhe pastaj kam vazhdu rallazi në momentet nëshme. Autori u shpreh se edhe gjatë pandemis ka punuar pasi ka pasur edhe mjaft kohë krijuese. Në kohën e pandemis, me që u myllëm edhe në shpia, kam punu mjaft momente edhe portrete, edhe autoportrete, edhe lule. Se do të kaloishim ditën, po do të kaloishim bukur me knajsi. Edhe kështu që kam bëhë dhe mjaft punë në momentet e të qenunit në pandemi e sipër. Komunikimi me ngjyrat dhe format, si pas vetë autorit, janë bërë pjesë e veprave të ti që mbushin këtë ekspozit. Unë gjithmonë kam rujt ngjyrën, se lulja komunikon me anë të ngjyrave, plus formës, po sigur do mos ngjyra. Edhe me anë të ngjyrës, me freskësinë e prekjes dhe të gjetjes së ngjyrës, kam rujt dhe freskësinë e luleve. Duke punu me lulet, pastaj unë I kam pa dhe se si kanë ndryshu këto. Duke menu një herë që edhe aroma që shlojnë është materiale, dhe kam bërë ca akuarele eksperiment, ku akuarelin e kanë mlanë të shkrijet dhe të përhapat ajo aromë e ngjyrës. Lulet plonë ngjyra dhe jetë paraqiten në tablot e Lukacit në vaj e akuarel, e kuqa, e gjelëpërta, e verdha dhe ngjyrat të tjera për cilin tek artëdarsit tjesin e një tabloje plot jetë dhe optimizmë.